Mitrovica si të vushtrijasit që marin rrug drejt krye qytetit me kolonat e tila përbalen po thuaj se gjdo dit. Shkak punimet në rrug që nuk po përfundojnë tash e një dekad. Kras varitjes së punimeve, gropat po e bëjnë edhe më të vështirë qarkullimin në këtë zonë. Madje edhe segmenti që u asfaltua së fundmi ka filluar të dëmtohet. Ende nuk janë bërë 4 muaj nga kur është asfaltuar kjo pjesë rrugës. Megjithatë, pothuajse gjatë tërë këtij segmenti kanë filluar të bëhen gropa të mëdha, të cilat edhe po e vështirësojnë qarkullimin e veturave në këtë pjesë. E ky segment nuk është më i gjatë se 500 metra, por po shkakton kolona kilometrëshe. Këtë më së rëndi po e përjetojnë ngasësit automjeteve. Po normal, domthonë përveç i dëmton edhe kerrët, po i dëmton edhe qytetarët. Për shkak banorë të vështresë që punojnë Prishtinë. Vënohen shumë për më shkua dhe në shpe për shumë sene, po në dëmëton këfa rrugë. Përveç dhe kjerët që në i dëmëton. Për blokon komunikacionin edhe plohën e rruga katastrofe dëmëtume. Derisa punimet po zvarriten nga Ministria Infrastrukturës, tash e një muaj nuk janë përgjigjur për televizionin lidhur me atë se a do të intervenohet në sanimin e këtyre gropave dhe se kur pritet të përfundojë e gjithë rruga.